E kryetarët e komunave nuk kanë qenë opozit e asë njërës nga qeverit që janë ndërtua që nga historie e pas luftës, sepse ne thjesht bëjmë detyrën tonë, ne jemi më shumë kërkues dhe jemi më shumë kërkues, sepse ndaj nesh janë kërkues shtetarët dhe jemi më shumë kërkues, sepse kemi shumë projekte për të bërë dhe për të zhvilluar, dhe ne dëshirojmë që të eliminojmë e sekretisht të evitojmë pengesat që i kemi në zhvillim e sipër, dhe prandaj ne kërkojmë vazhdueshëm edhe nga qeveritë e kaluara, edhe tash kemi rastin me qeverinë Kurtit që të jemi kërkues, por jo absolutisht jemi opozitë, sepse opozita e qeverisë Kurti është në parlamentin e Kosovës, aty bëhet opozita. Kryetarët e komunave të Republikës së Kosovës ju takojnë të gjithë qytetarëve të tyre. Edhe po ashtu edhe asociacioni i komunave ka dëshmuar që ka një unitet qytetar më shumë se sa politik. Sa i përket të hyrave vetanake, unë kërkova nga kryeministri se nuk është çështje siç është lojë fjalësh në debat se kush duhet të marrë flamurin, por ne nuk është kjo çështje për kryetarët e komunave, është çështja është se si të zgjidhet. Dhe prandaj kërkova kemi marrë zotimin e kryeministrit që të fillojë një procedurë e cila do të ketë zgjidhje për këtë çështje, sepse hyrat vetanake ju takojnë komunave dhe duhet të menaxhohen nga komunat. Më shumë se sa një gar është çështje e vullnetit. Pra qeveria duhet të tregojë vullnet në mënyrë që të zgjidhet të kjo çështje dhe jo se si të tregohemi të fort para dikujt. Nuk po besoj se do të vijë puna që të shkojë kjo çështje në gjykatën kushtetuese, sepse po besoj që takimi i sotshëm ka treguar vullnet që kemi energji për të zgjidhur këtë çështje.